Përshëndetje të dashëm mi dhe mi kesha, mirë se erdhët për sërë në kanalin tim. Këtë video e kam për shikuesit të gjuhës greke, sepse më kam bërë shumë edhe video në gjuhën greke, edhe video në gjuhën greke, po kam qëmë shumë me zënë. Dhe tani do të marrim një folje dhe do të azjedhojmë në kone tashme, në kone kryerë thjesht, në kone ardhme. Në regull? Atere, ta fillojmë, pra këtu keni përkëthimin, në? Në tu keni përkëthimin në Shqip. Në regull që këshu mos të aledzojmë, ledzëm vetëm një greqisht. Ego pijeno. Ego pijeno. Pra me jë, dhe ka bëdhe kjo shqiptim, me jë, jo me gjë, si e theme zakonisht, me jë. Ego pijeno, e si pijenis, aftos pijeni. Afti pijeni. Dhe as një ajnë, se neutro, afto pijeni. Atëre, në shumë dhe kemi. Emis pijenume. Esis pijenete. Afti pijenun. Aftes pijenun. Afta pijenun. Në të kurën në thjesht. Në të kurën në thjesht të takishëm. Pijena. Esi pijenes. Aftos pijene. Afti pijene. Afto pijene. Në shumës. Emis pijename. Esis pijenate, afti pijenan. Aftes pijenan, afta pijenan. Dhe në të arme, pra do të shkoj. Ego, shikon, ndryshon komplet. Shikon si është. Ego thapao, esi thapas, afto thapaj. Afti thapaj, afto thapaj. Në numërin shumës, në numërin shumës, emis thapame, esis thapate, afti thapane. Pra, mund të themi këshu. Afti, aftes, afta, thapane, që është njësoj. Mos e lexojmë. Atëherë, kjo ishte folja. E parë, do marrë dhe një folje tjetër. Në qoftë do në të më shkruani që të bëjmë folje të tjera. Po marrë foljen punoj, që është shumë e përdorshme. Në regull, pra folja punoj. Ego dhulevo, esi dhulevis, aftos, afti, afto, dhulevi. Pra ta bëjmë këshu, më fërim të ta bëjmë këshu. Pra, numëri shumës, emis dhulevume, esis dhulevete, afti, aftes, afta, dhulevun. Në kone kryer, pra të thjesht. Ego dhuleva, esi dhuleves, afto dhuleve, afti dhuleve, afto dhuleve. Në shumës, emis dhulevame, esis dhulevate, afti, aftes, afta, dhulevan. Dhulevan. E kemi në të ardhme, ego tha dhulepso, esi tha dhulepsis, aftos, afti, afta, më falë, aftos, afti, afto, tha dhulepsi. Në shumës, emis tha dhulepsume, esi tha dhulepsete, afti, aftes, afta, tha dhulepsun. Pra kjo ishe për sot videoja. Në qopë se ju pëlqeu dhe në qopë se ju ndimovi, mund të leni një koment. Të po të regoj dhe një kush është libri dhe më kam pytu shumë. Pra kjo është libri. Nuk e di në qopë se zonja është jetë akoma, kjo është autorja, gjejeni, kërkojeni edhe mund të pysni. Faleminderit dhe më dëgjofshi.